Mirëmbrëma të gjithëve, ja tek takohemi sërish së bashku në News 24 në emisionin Dola te Ola. Kam shumë emocion teksa prezantoj këtë puntat, sepse po i afrohemi fundit edhe e ndjej që do të më mungoni shumë, do të na mungoni shumë. Ndërkohë që ju do të keni mundësi të na ndiqni në ritransmetim për gjatë gjithë verës, por ne nuk do të jemi këtu me ju si çdo të diel live. Dhe për këtë arsye u ndjej shumë emocion. Kjo është puntata e parafundit e programit Dola te Ola dhe kështu që sigurisht duke qenë se kemi kaluar kaq bukur bashkë, kemi ndjerë të gjithë së bashku rrëfimet e mrekullueshme të personazheve tan elit në këtë program, patjetër që ndjehet edhe trishtim teksa ti kuptojnë që po vjen fundi edhe i këtij sezoni. Edhe këtë mbrëmje do të kemi personazhe të spikatur dhe nuk do të kemi dy, po do të kemi tre sonte, po më lejoni fillimisht të përshëndetem me Endri dhe Stefi Prifti. Mirëmbrëma të dashurit e mi, mirëmbrëma dhe Alti. Mirëmbrëma të gjithë. Po vjen fundi. Por mos harojmë që News 24 bën ritransmetimin e emisioneve tona më të mira gjatë gjithë verës, kështu që përsëri ajo fytyra jote e bukur, edhe ne bashkë do jemi pranë publiku. Ne e shohim gjithmonë kur ecim se në verë mbretim shumë këtu koncerte. Fillojnë pastaj dhe çuditë njerëzit, ndërkohë që ndalojmë ndonjë kafe, kështu qëllon që është ora 8 e mbrëmjes. Edhe ne mund të jemi në fjerë, fjala vjen duke u kthyer nga Dërmiu apo ku diun nga Vlora. Ç'ne këtu ju thonë? Na shkojnë televizorë. Na shkojnë shumë pastaj. Na shkojnë edhe te kafja. Po çfarë bëhet? Është ritransmetim, ritransmetim. Kështu që ky është një favor i madh për ne. E vërtetë. Si emision. E vërtetë. Si ka shkuar ndërkohë java për ju? Ju a bëj gjithmonë këtë pyetje? Si çdo javë. Me ngarkesë, me ngarkesë, me koncerte, me suksese, me kryesisht ne vazhdojmë të shijojmë suksesin e videoklipit ton më të ri, më e mira, që ka një boom të madh, domethënë në YouTube dhe tashmë dëgjohet nëpër makina, në shtëpitë të ndryshme dhe në bare. Në gjitha bare, gjitha pubet, gjitha plazhet. Dhe një sukses i jashtëzakonshëm, edhe live e kam ndjekur të interpretuar nga ju në netët. Po patjetër, tani është në netët live që ju keni në pjesë e programit. Po. Shumë bukur. Madje keni filluar ta nisni programin me më të mirën tani. Në ndonjë rast. Në një rast. Okej, suksese çuna, ndërkohë dua të falenderoj teksa kam prapa më të mirën, dua të falenderoj edhe njerë ata që mundësojnë programin Dola te Ola, Intermedica, Anoria, Rapidol S, Bana King, Bira Korça, Bira Tirana, UiFab. Falenderit nga zemra të gjithve ju që na keni mbështetur për gjatë gjithë këti sezoni, cili prirë të së vërtetës ka qënë sërisht mjaft i sukseshëm dhe për të gjithë në stafin e Dola te Ola ka kaluar gjdo pritshmëri. Kështu që me zi presim të takohemi në sezonin Harove e Arqë. Harove Advanced Clinic? Po, Advanced, po. Harove? Baluke? Ja, Rova. Po ja, të kam ty që ma kujton. Ja. Si, kur po të vonojnë pa këto flokë. Ja, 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 po ja, bënë si kredo. E stili, ja, shme stili. Në gjo, ti tani e bërë njëri tjetër o Endri, e bërë, më kupton, ke flokë dhe nuk të bërë më për shtypje kur ti dikur nuk ishe flokë, kështu që edhe haron. Asë që e kokë faron, si pa flokë, si pa flokë një loja, mi njëti. Si proces, si të themi, edhe Klinika Advance ka bërë të qarë që është një proces 6 mujore, deri në përfundimin e mbjelljes, do të thonë të mbjelljes, për të mbjellë mbollën para disa muajsh, po e vërtet. Vazhdojnë. Emisioni sotëm, siç thash, do të ketë shumë ritëm, sepse nuk do të ketë dy apo një personazh siç jeni mësuar hera herës të ndiqni, por do të ketë tre. I pari është një artist. A i ka lindur në 17 djetor të vitit 1988 në Tiran. Në moshën 3 vjeqare, u largua me familjen e ti në Gjermani dhe atja i jetoj gati 10 vite. Në vitin 2003, filloj studimet për piktur në liceun artistik, duke zhvilluar mëtej talentin e ti për piktur. Ka marrë pjesë në shumë konkurse pikture në Shqipëri dhe jashtë saj, në cilat është vlerësuar me çmime të rëndësishme. Aktrimi dhe muzika janë dy fushat e tjera të artit në cilat a i ka dhenë kontributin e ti. Ka luajtur në disa filma të njohur, ku po përmend disa, Pit Stop Mafia, Elvis Walk Home, Alarm për Cobra 11, Drejt Fundit e të tjerë. Përveç se një artist është gjithashtu një sipërmarrës shumë i suksesshëm. Gëzim Metën e ftoj tani në program. Mirëmbrëma Gëzimo. Mirëmbrëma, mirë se vjen, kënaqësi të kemi në program.
Ja, mirëmbrëma. Duhet të them mirëmbrëma dhëndër, më së herët. Ndaj nuk po e thoja se doja ta lija surprizë edhe për publikun. Eja, faleminderit që jeni në program. Faleminderit juve për ftesën. Pra siç e kuptuat, Gëzimi është dhëndri i Stefit. Patjetër. Edhe ajo që mund të shtoj si fillim është jo se është dhëndri im, se në marrëdhënien si vjer dhe si dhëndër, mbasë flasim më vonë, por them si artist, është artist shumë dimensional. Do më thënë, pa dyshim që primar është piktura, por unë e shoh, ka shumë ide, si ide të jashtëzakonshme, për flasim për në fushat ndryshme, pa dyshim ka rrymën e vetë në muzikë me të cilën ka bërë disa materiale, po këto të fundit janë, mendoj unë që janë më të mira dhe më të pjekur artistikisht. Dhe, si që thati, është edhe pjesa e aktrimit ku ka qenë personazh. Mirë se erdhe, Gëzim. Është bukur, është bukur sepse... Mbase jo në role kryesore, por ka qenë personazh me figurë të spikatur. Po. Do të flasim gjatë kujtimeve, po. Më lejo të të bëjë një pyetje, Stefi, me që ti po bëje këtë rrëfim tani. Maria, vajza jote, gjithashtu artiste. Për ty ka patur rëndësi që bashkëshorti i saj ishte gjithashtu artist, apo? Jo, nuk është se kësha qëllim vëdhe vetën. E kuptoj. Të vjen mirë që ndërkoha jo është edhe artist? Maria, me sa di unë, me sa më kanë treguar, këta janë, si të fa që përplasja e syve, ju kanë ndikuar që më mendin e pa me shikim të parë, dhe pasaj kanë vazhduar punë e tyre, nuk më kanë pjotur mua. Si është Stefi si vjerë, ma trego pak? Vjerë duke të qikë. Më shumë jemi si shokë, si vlezër, sa... Në patyshim që edhe si vjerë dhe ndër është marrëdhënia, po më shumë e shikoj si shok. Ju ka ndihmuar arti që t'jeni kështu bashkë si shok? Do shta tipi vjerë im, Stefi është i qetë, shumë sportiv, shumë fleksibël, tipi qiltër. E kjo më ka lejuar mu që t'jem edhe unë më... Më vetë vetë ja letemi. Më lirëshëm në komunikim dhe pa dyshim dhe arti në ka lidhër. Bashkëpunojmë, më jep këshilla, jam dhe një ide, shkëmbejmë, konsultohemi në qështje artistike, në qështje jetike. Në kemi një mardhënje për mashallah. Mashallah, të jemi mashallah. Po, Endri si është në mesin të uaj. Lëtar. Endri është... Golshënuës. Golshënuës. Kur unjohem me Marian, e dje që ishte e bia e Stefit? Një artistit madhë të vëndit tonë? Jo, nuk e dje. Êshtë interesantë, sepse e kam mërvesh mas 2-3 muajsh. Unë dile me Marian, regullisht. Kemi frekuentuar ambientet tona të para, dhe më thonë. Si qdo qift që në një e sipër, rrësish shikoj fotot, që lidhja mund të ketë kjo me Stefin. Se unë Stefin e njof para Marijes. Njifemi shumë vite për para në përmjet dikujt në i shoki për bashkë. Kemi të kur një nga baret e mje që kam pas të i kur. Kemi biseduar, kemi të ka treguar historie. Pa këte si atash, kur u ta kumbrën. Bravo, ja kam thënë. Edhe nuk e di afarë që Maria ishte e bia Stefit, aqë më mirë që ishte dhe... Dhe u surprizove, pra ti atu e pyet e lidhje këtë ti me Stefinit, e? Po, pasaj e bërë lidhjen ajo soprano, talenti nga i rrithë e gjitha. Edhe ishte knejësie dyfisht që Maria ishte dhe bia Stefit, pa dyshim. Më dha dhe një farë sigurie... Se dinte? Ola, mos më drejtë dhe razerin, anë. Mos më drejtojnë mua, drejtojnë publiku, se unë e di këtë gjë që nuk e dinë. Nisim rukëtojmë në kujtimet e Gëzimit, sigurisht do të ketë shumë surpriza që do të zbulojmë këtë mbrëmje. Ola, më falë, para se të kalem këtë. Kam një dhimbja kove që më erdhja rukës. Ua, kam rapidol së unë këtu. A, shëshës. Edo unë Gëzim, sa herë... Sa herë dhe mua... Rapidol së me... Merë dhe ujnë faba aty, edhe. Ashtu.
Ja, ja, se e sjell stafi. Faleminderit. Shumë faleminderit. Mera, bidon se e di si do ndihesh gzim. Kështu. Kështu thon, po unë besoj. Për 5 minuta je, nuk do të vë ndyshim. Ora kjo, mbasa kjo ishte reklama më e bukur që është bërë ndonjëherë për radhën. Po dëgjoj. Po reklama, po reklama vjen në mënyrë spontane, është vonë e bukur. Duhet të katërfishoj buxhetin, më duket. Tani është fundi sezonin tjetër. Sezonin tjetër. Betohem që po mbledh me vërtet kokën, nuk është duke bërë as perfekt të marketingut. Ja, shikon sa mirë që i kemi gjithmonë këtu në imbaj. Edhe neve her pas here nga ngarkesa që kemi të gjithë mund të na dhëmë her pas here koka, kështu i mbajmë këtu ti kemi. Edhe ndonjëherë mund të kemi uri, kemi Bana Kingun, të gjitha i kemi këtu ujin. Kur të mbarojmë ata në fund, në fund i kemi banane, në fund. Aldi, Aldi. Aldi. Çfarë tregon për ty kjo foto? 3-4 vjeç në Gjermani. Mhm. Sa patëm shkuar atëherë me familjen. Ka qenë duket festa e vitit të ri, s'ka bëj. Si fillim edhe çdo familje emigrante në... Pse u zhvendosët në Gjermani? Si çdo shqiptar. Mas në të njëshet, emigruam si çdo shqiptar për një jetë më të mirë. Pse zgjodhët Gjermani dhe jo një shtetë tjetër? Sepse ti matë ka qenë futbolist në moshtere, në rinin e ti edhe e ka pas pik dobet Gjermanin. Edhe kur luanin atë e ka qenë kohën e ti, bënin këto ekipe kampionati botror, Brazili, Gjermania, a i ka pas pseudonimin Bonof, në letaj Gjerman. Dhe ngelli marak, dhe sa erdi demokracia, u hapën, erdhen mundësit. Edhe unë madje, më pysën një vogël, o gëzim, ku të shkojmë? Gjermani, thosha. Qa punë të bësh? Gjermani, thosha. Si e ka emri Gjermani? Të ka qenë një fakt interesant edhe e kam djelë familjes, pa diskutim që Gjermani ishte destinacioni... Një preferuar, preferuar joti dhe i familjes. Keni jetuar gogja vite aty? Ka 10 vite. Si u përshtatët në Gjermani? Ishe i vogël? I vogël, pa dyshim. E kishe më të letë përshtatje nga... Pa diskutim... Për që kështë ëndër të shkojnë Gjermani? Kështë një ëndër dhe një familje shumë e bukur, edhe pse, si qëta migrant ka dhe pjesë ku ka vështirësi, vuajtje, por më tepër, pa dyshim, çdo prind për fëmijët mundohet t'i shmang problemet, streset, ndoshta. Edhe ne kemi zauruar pjesën më të mirë, që është edhe familia, që është shumë rëndësishme për çdo njeri në jetë. Familia është baza e së ardhmes. Edhe na kanë dhënë vërtet një familje shumë të bukur. Edhe në vendin më të mirë, të thoja të botës. Këtu je sërish? Në Gjermani? Në Gjermani këtu, pak më i madh. Këtu si futbolist. Kishe dëshirë? Kam qenë shumë e pasionuar mas futbolit. Të më thënë, kam ndjekur lëthimi hapat e babajt, të dhe i ka pas dëshirë, më bënte stërvitje personale, përveç stërvitjes që bëja në ekipin e Wolfsburgut, se më kam luajtur me të veglit e ekipit VfL Wolfsburg, që ka fituar dhe Bundesliga, një jetë edhe nga sport dashit shqiptar. Edhe po t'isha sot, ndoshta akoma atje mund të isha lojtar shumë i mirë. Po pse nuk e vazhdove? Pse vazhdove? Nuk kthyem. Nuk kthyem. Është histori e gjatë. Na kthyet. Erdhë në Shqipëri nga fushat me bar dhe fushat me kushtet maksimale. Erdhë në Balt, në Luc. Një vit, dy. Dhe ta preu pak atë. Pasaj më tha ti mata. Ti ke talent dhe pikturën, tha. Futbolin, tha, fatkesisht, këtu, tha, dhe humë bësh kohën këtë. Zje, tha, o pikturën, o futbolin. Fakti, kisha qefë më shumë edhe futbolin, në atë kohë. Për të shi, jam i bindur që ka bërë gjënë më të mirë që më ka orientuar në atë kohës edhe i ri, kemi nevoj për këshila. Sigurisht. Edhe jam falenderus. Do kishte marrë komplet tjetër këthesje, da jo dhe në stëtirë kishe vazhduar. Do shë mund tisha duke losë me Tiranën. Po, nuk do isha në këto nivele, plasim nga profesionale, si artist. O, bo, bo. Ua, këtu me flokët e ti. Që është kjo foto me flokët e këtu?
Je xheloz. Do as nai këtan, shumë bukur, shumë vonë bukur. Se edhe tash i kam flokët, a? Ë? Edhe tash i kam flokët po. Po ke zgjedhur që të rrisë tiem se s'kam kohë, kam kohë fare. Sa se edhe ti. Jo, jo. Mund të shkojë te klinika ku shkoi Endrisa. Nuk i diet asnjë. Ma ka bë Endri Zili. Herë them, do shkoj, herë them, akoma jo. Po që nga që s'kam shumë kohë ola. Okay. Pikturoj, aktroj, këndoj. Si përmarja, bëj pikturat miniaturë të orave, bëj piktura me kafe, që të bëj përparon, merë me flokët dhe shi... Po nuk të merë shumë ka, në klinikën në advancit, dhe është një procedurë shumë e thjeshtë, po ti kam shumë nuk ke problemet kësa natyrë, ti, jo, ti ke zgjedhur vetë... Jo, ka zgjedhur vetë ashtë vetë se di unë. E din, bre. Ka zgjedhur vetë, do të rria shumë. Kam këngullur edhe për atë, po... Disa i qetin të tjerë i mbjellin. Po, a i qetë, a shumë ka stilin. Në insistoja i thoja rri qeros, po të ashtë që për shof me flok, a bë gjon më të mirë, si edhe unë kam insistuar, në fakt, po, e tani... Ha? Tani kam shumë edhe unë, po. Pak si më këshu. Jo, të ashtë që 20 vjetë me i ri. I ri, i e vla, po. Me thonë që... Ku do blake më një rusë, kam për të blakur me jo. As i e. Ku je këtu, Gzim? Atër këtu jam, si që shikoni edhe së fond, është një skic, pa përfunduar. Nuk është... E ke për ti? Po, pa tjetër. Këtu jam në periudën e liceut artistik. Oke. Okay. Mi më qenja rrëth 14-15 vjeqë. Edhe këtu, këtë foto... Shumë e bukur si foto. Këtë foto faktikisht e pata shkrep për një agjensi mode që mu ofru atëherë nga Turqia. Në i butik, në mësim shirë, dikush përta. Provovat, je fiks të për një fotogenik, e trupin, e paraqitjen. Bëjt sa foto dhe mjep t'i qoj në Turqi. Ja qova fotot, një nga këto foto është kjo. E pasaj unë humba kontaktet, kur takoj këtë njëri unë, këtë personin mas ja, 2 vjetë, është të ku je, më thotë, se të kanë përzje dhe këshu, të ka hikë një shansë i madhë dhe shkoj në Milano. No, ba, ba. Pasaj, duke hecë pa para gjyku, përse nuk janë stili im, nuk janë shie dhe mjetë jem fotomodela, për më të karakteri im nuk është fare i kësaj natyre. Dhe, pa para gjyku njëri, i vlerësoj njerëzit që bëjnë këte loj profesione. Por nuk e ndjen veten atë. Kush një, unë nuk kam lidhje fare me... Ti ke lidhje me pikturën, ti ke lidhje me aktrimin, te aktrimi si kalove, këtë se kuptova. Unë që në familje, që në Gjermani, që në fillore, që në shkollë të mesme, të gjithë më kanë stimuluar, më kanë thonë të bësh aktor Hollywoodi. Okej, kjo është pak përqese, Hollywoodi është i vështirë. Nuk i djetë asë jërë, se jemi, të ri jemi, po... Rastësisht me një nga regjizorët dhe një filmi që përmendët ju, unë njohëm të një nga baret e mia në 2014-2015, i pëlqeva si ato parametrat që i kërkonte, e më ofroi një rol. Më pas nga filmi parë, pa një regjizor tjetër, më spikati, e kështu me radhë, arrita te kjo foto, ja me Blerin Destanin, një nga aktorët botror, jo vetëm shqiptar, po që unë e përgëzoj dhe na bën krenar gjithë, e vlerësoj shumë si artist, edhe si njeri. Edhe tu jemi tek festa, mas i mbaruam xhirimet e serialit famshëm gjerman Alarm für Cobra 11. Që është një nga serialet më të famshme në Europë, ndoshta edhe në botë. Dhe daton prej viteve 1996. Dhe deri më sot vazhdon është, nuk ka gjerman ose gjermanisht folës apo europian, që nuk e di, që nuk e një si serial, është shumë i famshëm. Është si puna 100 vitrinave që... Jo, po, që s'baron asë njerë. Nuk baron akoma... Po ti qa roli kishe në këtë serial? Kishe e rol shqiptari, më sakt. Rol gangsteri. Biles më vunë provë, është kjo personajë kërësorë, Semir Gerkan, është e turku i shkurëtër. Po? Janë dy famshmi dhe protagonistët e këti seriali. Më thanë, do të kapërsh mua, tha, nga më nga gjipi, tha, do të ngresh pesh, tha, do të në qosh, tha, atje. Dhe unë dhe shirësh, prej të jërë. Koncentrova, thash, kjo thash, më ka vra vlajnë. Qa mund t'i bëjën këti, thash, nëse më ka vra vlajnë. Në atë pjesë ishte skripti i tilë që unë do të merja këte Semir Gerkan, aktorin kërësor të serialit, e këshë marë pengë, po të merja dhe ta ullja tek babaj i Blerin Destanit në film.
Edhe pasaj vjen Blerim Destani, edhe unë e mbaj aty fort mos lëvizi. Në momentin që unë e kap në makinë edhe, më ka pa aq fort dhe me shpirt, kupton, më hyra tamam në rol, se vërtet është i ka vrar vllajin këtij Blerimit. E kam kapë dhe thë, vrave dhe, që e dhe budhë, që përë, që të sotë, i s'kam vrave për të. Po i pëlqeu, sepse normalisht, do t'jesh real. Aktrimi, a shush. Po për në Shqipëri aktivizuar në rolet të ndryshme? Pa tjetër, të Pit Stop Mafia. Po? Me një regjizor shqiptar, shumë të fanë Fatmir Koçi. Ka bërë filme edhe për Blerim Destani, dhe shkë gjaj njërë. Aty kanë qenë dhe personaj tjerë të aktrimit dhe të humorit shqiptar, mund t'i përmend? Pa tjetër. Beska Llaku, Rezart Veleshnja, Albana Ferhati. Rezin e kemi patur në program. Përshëndes të gjithë, thoj, përmenda. Edhe ka qenë edhe Dritan Kastrati, një aktor shqiptar që jeton në Londër dhe shumë i suksesshëm. Do me thëmë, sa kuptoj unë gzim t'je i hapur për oferta të kësaj natyre, gjithmonë? Po, po. Pra nëse ty të vjen një ofertë për t'luajtur një rol, ti thua po. Me knejsi, po. Pra ti aktualisht, letë themi, ti bënd dhe pikturën dhe aktrimin, nëse... Po, po. Kam pas biles më shofru një rol, për më deshte refuzoje në një nga projektet dhe pikturës që unë e kam përfunduar dhe jam... Nuk e kam publikuar, nuk e dija s'kush, sepse kam një kontrat t'ilë dhe është një klauzol, që unë jam si një artist anonim. Është një nga projektet e mija më të mdhaja dhe më e madhe që mund t'i vi dikujt njët. Ndoshta në të ardhmen dhe kemi rast po këtu. Të diskutojmë. Të diskutojmë, për momentin, si pas nuk mund t'flasë më tepër. Më shofruar një rol në atë periud, 15 muaj kam qenë duke pikturuar nga 12-13 orë. Njerëzit në ndoshta miqë një Instagram thonë, këj gëzimi s'po pikturon, më ja ka varë fare, asë po mërë, atë e kështë. Jo, më kam qenë duke punuar fort. Edhe kam marrë pjesë edhe në një film Amerikan, Shakespeare Storm. Shit, që këshu. Unë mendoja se do ilustroheshe sot e puna e madhe që ke bërë, unë e kam parë, unë të më pikturën, por mendoja se... Mendova se do e kishëm edhe... Ja, ba e ka të brinda koma. Do të kemi, do të kemi. Ti e di shumë mirë që ju jeni të parët që unë dhe ilustroja, dhe ti e di akoma dhe më mirë që sa e rëndësishme dhe qërë kontratet fort kam në ato dhe sa kompanije madhe prestigjose. Ja, për shumë, këtu jam të shi, këtu duhet futemi, sepse kjo është, mendoj unë, pjesë artistike më rëndësishme dhe talentimi madhë që si pas perceptimi tim ka... Gëzimi, që një artist që zotron vetën dhe zotron profesionin dhe është në dorën e ti kyllë e profesionin. Se zhanëri i aktrimit nuk varet, është një lojë si the mund të bëm producent, e kupton, por unë jam interpret. Pra duhet një producent që të më thrasi mua. Nërsa këtë profesion, pra pikturën si artist, gëzimi e zotron në gjitha... Në gjithë dimensionet, po, por është shumë interesante dhe mënyra se si i lidha i të dy edhe pikturën edhe aktrimin, do me thënë duket që është ka pasion, i ka pasion të dyja, edhe duket si kur këto ndimoj njëra tjetërën në të qënit pastaj një artist, apo jo, i vërtet. Gjdo që luan rol në karjerë në një artist, unë dhe thashin fillim që është shumë dimensional, edhe ajo ora që ka në dorë, ka një ide të papar, dhe më thëmë, se mund të të bëjë syrin, të të personalizojnë, dhe më thëmë. Se qarë ka ora, për të shkëtë? Për çdo njeri. Bëjë piktura me namel. E ke pikturuar ti këtë këtë brënda? Po, është pikturuar në miniaturë. Edhe kjo është mëste me rralë se piktura hiperrealiste. Shumë. Kjo është akoma me rralë. Mund të them janë numëron në gishtat e dorës. Edhe punojnë me brande shumë të fuqishme. Pra një orë që t'jesh një fushë të personalizuar. Era pashë, po e shohë. Mund duash fytyrën, mund duash syrin. Qërë duash, mund duash piktura të replikuara të monarizë. Mund të kesh një kujtim të një personi që ti do t'a kesh në fushë në orës. Pra është një gjë shumë... është një artë më vete. Që merë me vete, ke një vepë për artë që e ke kudo. Edhe është status, ora është status për mund. Një ore e mirë edhe e pikturuar. Më folë pak për këtë moment, lutëm. Për që ndryshimi nga me flokë. Pa flokë, zgjedhje personale. Oke, këtu e hoqa mjekën, se thash... Edhe pa mjekër këtu. E hoqa mjekën, dukësha pak djali mirë, se... Kujtë djetë është, për i shkonë bretreshës edhe...
Dhe kjo, kjo është një moment, një moment më të rëndësishme, më stem, për momentin, kjo është momenti më rëndësishëm në jetë, në aspektin profesional, artistik. Si që tashtë për këte projektin që e kam punuar 15 muaj, kjo ka dash rrëth 10 muaj, më stem një vit, për themi saktësisht 10 muaj, është bërë me sakrificë, është bërë me mund, me shumë dashuri, edhe është një... Dëshiroj ta përcaktoj, sepse është shumë rëndësishme për publikun, të përcaktoj më lojnë e pikturës. Lojnë e pikturës dhe... është piktur hyper, në më thëmë është hiperrealizm. Trim dhe pak të mbetërishë. Qëndrojmë dhe pak momentet e ka jo foto. Edhe jo ka rëndësine vetë dhe du të trajtoj pak më me... Kjo fillimisht u bë si një lloj porosie nga disa punonjës dhe nga ambasadori që ishini, ish ambasadori britanik në Shqipëri. Bëm një marrëveshje që nëse mbaron të piktura, ato më premtuan që do ja dërgonim madhërisë saj Elizabeth II, mbretëreshës, dhurat, por në një kusht që do ja prezantoja vetë. Pa dyshim, nuk pash fare aspektin financiar, se një pikturë e tillë sigurisht kushton në shumë amarramendse, dhe aq më shumë kur ka dy personazhe të spikatura që është mbretëresha e botës. Po, po çfarë ka të veçantë kjo pikturë? Kjo pikturë ka të veçantë. Atëherë, në koleksionin e mbretëreshës së Anglisë, nuk besoj akoma që mund të ketë një pikturë të realizuar deri në detaje të tilla, në stilin hiperrealist. Është kultura monarke që i dëshiron shumë pikturat, e kanë traditë që të porosisin çdo vit, çdo 6 muaj. Dhe mbretëresha Elizabeth e ka shumë për zemër artin. Artin realist kryesisht. Edhe të gjithë koleksioni që ajo zotron në Buckingham Palace apo në Windsor Castle dhe kudo që qofshin, nuk ka asnjë pikturë në këtë lloj stili që të jetë kaq e gjallë dhe kaq realiste. Pastaj, unë kam dashë t'i zhvesh pa nga petku i monarkisë apo nga figura mbretërore, i kam sjellë si njerëz thjesht, si një çift i dashuruar, dhe në sfond, si një fotografi e vjetër në gjysë sepje, ku tregohet më së miri ura e kalimit nga rinia në pleqëri dhe ku dashuria triumfon gjithmonë. Ka triumfuar brenda tyre. Vërtet në lëkurë ka mbetur, si i thonë, ka kaluar shumë vite, dashuria nuk ka ndryshuar, vetëm plakja është ajo, le të themi, shenja dalluese e gjithë tyre viteve, sakrificave dhe përpjekjeve, më thënë, që çdo çift. Si e priti? Më plakja ka kaluar vetëm mbi lëkur, jo në ndjenjë dhe tyre, për ta sjellë në dy fjalë. U takuat, ja dhe vetë, në do? Po t'ishtë takuar. Si e priti? Atere, nuk arritëm të depërtonim aq thellë, të shkonim deri në Buckingham Palace. Të pak të në të realizuan, si shikoni dhe foto, këtu e me Prince Lekën, edhe i është një personazh që e donë shumë artin, dhe përfte dhe ta përshëndes. Organizu një ceremoni e posaçme, me të gjithë intelektual, depotet, ministra, ish ministra, edhe presidenti ishte prezent, vetëm kryeministri mungoi, kishte punë jashtë Shqipërisë, në sa mora vesh. Të gjithë ishin prezent edhe ka qenë një emocion i papërshkrueshëm dhe një vlerësim i jashtëzakonshëm, se të gjithë thonin, kujtonin se ishte poster ose foto. Pastaj kur më thonin se si dhe unë rija aty ju shpjegoja të gjitha rinia me pleqërinë dhe triumfi i dashurisë gjithmonë. Shikonin e preknin, ishin kurioz, pyesnin çfarë është kjo. Kam shpërndar shumë kartë vizita. Dhe shkoj çdo gjë shumë bukur. Po, ke marrë informacion si e priti mbretëresha? I kam çuar dhe mbretëresha, i kam çuar me postë fotografinë e pikturës, i kam shkruar edhe një letër. Edhe më ka kthyer
përgjigje. Unë kam një letër nga mbretëresha e Anglisë, edhe këtë se kam thënë në asnjë emision. Është një knejsi e veçantë. Është vullosur me Buckingham. Po, me logën e Buckingham. Për edhe flet dikush në korrespondencë, si thua është, ju flisni, unë shkruaj. E kuptoj, e kuptoj, po. Edhe në emër të mbretëreshës thotë që e pëlqen shumë, më falenderon, edhe e pret pikturën që t'i shkoj në mënyrë zyrtare. E kuptoj. Se kështu personalisht nuk mund se përse ka regula sa e lemne, nuk mund. Sigurisht, pa tjetër. Kjo është kulmi, le të themi, i karirës tënde si piktor. Mendoj se spesoj të ketë shqiptar, du të regoj modes, nuk ka lidhje, kuptan, në betëm njëri i thjesht, nuk ka lidhje kjo dhe shi që të mund i kam, por nuk besoj që të këtë mledhë dhe jemë sot shqiptar një kremi në shoqëris para një pikture, dhe për këtë të them me krenari dhe me knajsit madhe. Po, jo, okej, e komentojme edhe pak këtë foto, sepse duhet të ndalim i pak të ka jo video, për cilin më thej që ka diçka për të treguar. Këtu je me Erman Metën. Po, me kushëriri. Vërte? Ja, ja, se më. Shumë e di që e kam kushëri, po nuk jemi kushëri. Në më bashkon të thjesht fakti që jemi të dy artista dhe mbi emri Meta. Po pra. Këtu jam me Ermal Metën në ekspozitën time të parë personale të Plaza. Edhe ishte knajsi që kishe Ermal Metën prezent dhe i pa piktura dhe i përqyrë shumë. Sa piktura? U shfaqën u ekspozuan 5 piktura. Kur ka ndodhur kjo? Në ekspozita jo të parë personale? Në 2019. 2019. Nësë ka bëj, pa, në 2019. Se ne jam bërë këto vitet nga korona dhe shqisë përgjështë. E pra, si logaritë. Si logaritë do të. Si logaritë të fare. Ajo video të lutëm regjia, qëfar ka për të treguar në këtë video, Gzim? Më rëfe pak. Ta shi për shikoj se sa shpit pas kanë kaluar vitet, dhe sa pun pas kanë bërë që nga 2017 dhe i mësot. Jemi në 2017-ën këtu? Jo, këtu jemi në 2020-ën. 2020-ën. Nuk s'ka bërë një nërë, po. Po? Qa përboni? Kështë kreve për e rallës. Këtu bënda kësaj valigjës personalizuar që është bërë nga Timat. Enkas për stilisin e famshëm botëror Gjerman, zodhin Filip Lajnë. Wow! Kjo video është një pjesë nga shisa njerës kanë qenë, 700 veta nësë ka bëjë, të gjithë figurat njërat politike dhe... Po, kjo është momenti për cilin folëm pak më parë. Po, kjo është momenti të mbretëresha, po. Këto ishin deputet anglesë. Fëtuar gjithashtu? Një qift, po, fëtuar. Bukur, pra ti... Mund të pikturosh për personalitetet të rëndësishme botërore, të fushave të ndryshme. Pa tjetër, pa tjetër. Mund të pikturoj ola kush ka mani, që të do shumë kohë edhe pikturat e shorginale, dhe për njërës të thjeshtëve të paguajnë, se nuk është pikture e thjeshtë, këtë? Sa ko duhet për të realizuar një piktur të këti kalibri? Një piktur e këti kalibri minimalisht flasin për masat 1:80, një portret i vetëm, më të doj 4, 5 dhe 6 muaj. Më sa orë në ditë punë? 8, 12, punë të plota, se më thonë shumë veta, kër bëra i njërë si piktore dhe që nga njërës të mi të fisit, okej, a i dinë, kuptonë, kërse i pare gjykoj. Më bësh djallin, më bësh këte, rrithër, e taksisti, po. Bajbi që ka të makinen 6 muje dhe më rri pa bukti. Mos puno. Zdo të banalizoj, ose më le lokalin të atë 6 muje dhe rri më prit mu ti marrë unë atë legët. Dhe kjo është njësoj, është si gjdo lej profesioni. Biles, në erë them, më mirë të punoj McDonald's, është më kollaj, se sa trit merë me këtë punë. Por falë zotit është punë që i vlerësohet. Nësot nga to që e dina e kam edhe pasion, është fati madhë, sepse bësh një punë edhe ta kesh edhe pasion, është fatë. Po këtu? Këtu jemi për vitin e ri, të vit, që galoj.
Jeni mbledhur. Jemi... Është familja. Familja, po. Si gjithmonë, Nendri me Stefin janë ose në Amerikë, ose të shtetë, fatkesi. Nuk janë në portretin familjar, fatkesi. Ne jemi në punë, të rritë ri. Endi? Në shpirtën zemër, aty janë bashkë me nere. Mblidheni gjithmonë për rastet kësaj natyre, mblidheni gjithmonë kështu. Mblidhemi, po. Ka rëndësi për ty familja, familia, e vogël dhe e madhe, ka rëndësi prezenca e të gjithë të dashurve. Padyshim. Familja është shenjë për mua. Normalisht si për çdo njerëz, po unë kam flas për veten. E du shumë familjen. Pëlqen të jemi bashkuar, të jemi bashk në të mirë, në të keq, edhe kështu jemi. Ka një mesazh për ty. Përshëndet nga halla jote. Përshëndet programin Ola. Përshëndes Stefin dhe Endri Priftin. Ju përshëndes të gjithë familjen, mamin, babin dhe motrat, si dhe gruan tënde Maria. Inshallah puna që ke filluar të shkojë mbar dhe me suksese të mëdha në jetën tënde. Gjithashtu përshëndes gjithë popullin shqiptar të emigruar. Alla joti që të do shumë. Unë e di që ti ke një lidhje, faleminderit njërë nga zemra. Bravo, Alla. Për këto fjalë, se është munduar shumë për të ti thënë këto fjalë zemre. E di që ti ke një lidhje shumë të fortë me të. Shumë, është njëri jo që du më shumë. Më dhënë, unë i du të gjithë halat e që janë gjaja, të gjithë kanë vëndin e vetë, po ato edhe këto e din që këte halën e kam... Alla, du shumë, për Zotin, më të kisha prit të bitë edhe i meteorë këtu. A të zëmë një? Alla, alla. Ani, dëgjo, Maria dhe Joana e ruajtën sekretin, se s'mund të të regoni këtë gjë, por ne me gosat bashkëpunuam edhe mësuam disa sekrete. Shumë, shumë faleminderit, e përshëndes shumë halën, e dua shumë, dzia. A që surprizë e bukë. E adhe këtu, shumë bukur të tre. Këtu jam në ekspozitën kolektive, Pranveri Art Nënda. Edhe këtu është pjesëmarja ime parë në kolektiv, me piktorë tjerë shqiptarë. Edhe ka qenë një event interesant, sepse gjithë njerëzit kujtonin. Këtu ka qenë, me thënë drejtën, për balja ime e parë me publikun dhe me kujtonin se Fasho, për shumë, dhe këti fëmi sirian ishte ngjitur në pikturë. Ka qenë të muzeu, më zga bërë. Muzeu komtar, po. Në fakt nuk është ashtu, nuk është ngjitur. Jo, Fasho është ngjitur vetëm të korniza për ta sjellë sensibilizimin. Ishte periuda kur ndodhi lufta në Siri. Lufta në Siri, po. Gëzimi i ka tema shumë të rëndësishme, do të nuk punon atë që kam më vënë në re e unë, do të situashe punën do të lidhë me ide të mdhaja. Me ide të mdhaja, dhe kjo vërtet është përdu vlerësuar, edhe pse nështë ta pjesa me madhe njerëzve, përshëmë nuk ju hynë në punë, përshëmë kjo, ta themi këshëmë në... Nuk është komerç, nuk është kjo pikturë për të marë, për të vendosë në shpi. Por në qopë se e shikon, mënyrës e si trajtohet, edhe... Impresionohesh realisht, sepse mënyrë... Jo vetëm impresionohesh, por mëson, drithrohesh, pra ka kuptim, ka mesaj. Janë piktura që transmitojnë mesaje internacionale. Kjo nuk është një pikturë që përfajson vetëm... Vetëm vëndin tonë, për all the world, gjithë botë. All the world. Pra janë mesaje të forta, mesaje të rëndësishme. Unë për vetë jam impresionuar nga qëfar kam parë, edhe të kam djekur edhe më herët, dhe kisha dëshirë të të kisha dhe në program, po. Sa vite u bëtë martuar ju në zim? U bëmë që në 2019. Ku? 99-2019. Po kështë dorini? Dë? Për dhe? Dë dorini. Kur do nga e bëni Stefin gjysh? Së tregohë. Ma të amash. Dhe këtë shkëtë zotë. Stefin është gjithmoni apitur që farë të thotë kjo të ndihë. Jo me janë, se unë jam, si e the në fillim, e tha gëzimi fleksibël. Më s'ki më rakë, se unë të përgjigjen ti më pëtë qatë duash. Ndi. Shkuj që, por le të qëndrojmë pak të kë arti, sepse mua me intereson shumë kjo pjesë, dhe base jam unë që duhet
them diçka ashtu si flas edhe me artistë të tjerë që kemi pasur ftuar këtu në studio, një art i tillë, pra elitar dhe që përfaqëson mesazhe të rëndësishme dhe nuk është komercial, mendoj që duhet të ketë edhe mbështetje. Dhe nuk ka, nuk. Po, duhet të ketë mbështetje nga ministri përkatëse, nga sepse ashtu si thot Gëzimi, unë kam mbretuar vërtet këto pikturat e mëdha e marrin 10 muaj, 1 vit, 14 muaj, një vepër. Kjo e fundit që ka tani mirë, nëse ekziston fati që ta shohin producentët e mëdhej, por këtu tek ne, shumë këtu tek ne nuk bëhet asgjë, apo jo? Është vërtet. Mos më lejo të gaboj se nuk mos sot duhet të qartë. Po duhet të them që është tjetër gjë të bësh një pesazh, e bëre pesazhin ti, edhe ajo është një talent, ajo kërkon një të bësh një pesazh, po një pesazh mund ta bësh edhe brenda një dite. Pra dhe e shetë për shumë $500, ku diun $400, ku diun çmime, se nërsa të rishtë punosh një vit të tërë, pra duhet të ketë disa facilitete, mbështetje, që artisti gjatë gjithë këti viti që merët me i mesaj të rëndësishëm, si kuj për shumë internacional, duhet edhe të mbështetet, për të bërë një pun të tilë. Unë këtë nuk e kam vetëm për Gëzimin, se ka piktor të tjerë në rrymat të tjera, por sidomos në këtë rrymë që kërkon kaq shumë punë, edhe investim. Detaje dhe investim, pa tjetër që mendoj që duhet kene dhe mbështetje. Dhe unë punoj me, është gjynaf të bësh një, se këto falë, nuk qohen thjesht vepra, për mu bësh një pun, një vit, këto janë krye vepra. Po, sa da e thoja. Me thonë drejten. Pasaj unë punoj me materialet më të mire në botë, jënë Shqipëri. Duke filluar që nga Telajo, Kanavac Lini, Belgen Linen, me bërët shminke Musini, më të mirat bot, u këtoj që i them mund të futën njërzit në Google. Të gjitha këto kushtojnë e ke fjallën. Kushtojnë edhe janë cilësia maj lartë në bot. Gëzim, kam një pyetje, më falë që ndërpres. Ska ka qënë profesori jotë i parë, ose mësusi jotë i parë, që ka vënduar të mbi Penela dhe mbi Telajo? Sëpse duhet të keshë, këtë ati fillimet e tua, se vërtet po flasim për arritjet e tua, por duhet të përmëndim ndoshta, pa tjetër të përmëndim dhe ata që të kanë orientuar, të kanë mësuar. Atërë, normalisht i referohemi për momentit kër unë kam hyrë në lice. Kontakti parë që kam pas me një nga profesorët, mësuesit, më temi, se disi mund të quhet në shkollët mesme, ka qenë profesor Hajdar Danjolli, cilin edhe përshëndes. A i ka qeni pari që më kanë ndihmuar, më kanë mbështetur për konkursin, ku më fitova vëndin e parë, ishin 5 vete në vënd të parë me pikë të barabarta në lice. Pasaj kisha profesor Gent Gjikopullin, gjatë periudës që kam qenë në lice, profesori imi pikturës, edhe i ka qenë si shok me ne, ka qenë djali i ri në atë kohë, ma e men, se kanë qenë profesorët dhe tjerë, kanë qenë pak më të moshuar, kurse profesor Genti ka qenë si shok me ne, dilnim bashkë, na jep të leje, edhe a im ka lënë për diçka e falenderoj që nuk kanë ndikuar, si që kanë ndikuar profesor tjere dhe si që ndikojnë sotë rëndonë, të këshumë artista, të këshumë nëzënës, ose student. Të zhvillosh. Po, unë që atërë kam pas tendensën e realizmit, më kam qenë piktor klasik. Kam tentuar të bëjë dhe këshu piktura abstrakte, por gjithmonë kam të bëjë edhe diplomën, temën e diplomës e kam bërë në stilin realist. Të gjithë, kur mbaroj unë punoj e 2 orë, meja të qantën, s'ka majtë kur qantë, kur rizi për qantë, këshu biznesmeni. Thoshin atërë depotet, i lepia flokët si Sicilian, këshu me paltë. Kam qenë komplet i veçantë në stilin edhe në lukën tim, në krasime moshatarët e mi. Dhe këmë thoshte, ti, profesor Gendin thoshte, që të bësht një i madhë tipë, të bësht depoteta, presidenta, po të bësht dikush të bësht, se je kodosh, më thoshte. Në ti u bëra. Me gjitha të ty të mungon mbështetja. Kam akoma rrugë për të bërë. Po, pa tjetër, po, sigurisht. Kështë unë do doja që se koha ka fluturuar, duha ta mbyll me një mesazh. Qëfar mesazhi ke ti? Nuk mund të lëmë falë pa përmend dhe profesor. Po. Njohin gjithë, është piktor
shumë i famshëm shqiptar dhe i dashur për gjithë njerëzit, profesor Ardian Kapon. Në rrugtimin tim si hiperrealist, ai ka qenë nga mbështetësit e parë, më ka dhënë kurajë, më ka orientuar, më ka dhënë mbështetje morale. Po thonë vazhdo, më zgjoj njëri, jenë rrugë të mbarë, edhe duhet të përshëndes shumë. Më vjen mirë. Ke një mesazh që i adresohet dikujt, qoftë edhe për të mbështetur, në funksion edhe asaj që po thoshte Stefi, jo vetëm për ty, po për të gjithë artistët që ka nevoj për mbështetje? Unë kam vite, jo kopë, qëkur e kam bërë profesion full time pikturën, e kam ndjerë si artist nevojën që të dëgjohet zëri i artistëve, flas çdo lloj artisti, jo vetëm të artit vizual, por edhe artit të çdo lloj fushë, që të krijohet nga shteti, të krijohet një shoqat, nuk e di, një organizat apo një grupim, ku shtetin të kryoj një fond edhe të stimuloj artistët të marrin pjesë në konkurse botërore. Ku është e mira kësaj? Nuk është e mira vetëm tek ne. Pse mos identifikohet për shembull në fushën e hiperrealizmit, pse mos të marrin pjesë ne si kom, si Shqipëri, pse mos marrin pjesë në konkurse ndërkombëtare në zhanrin e hiperrealizmit? Dhe unë e them me krenarim e bindje të plotë që mund zëjmë në vend, s'po them vend të parë, Të parë do të them. Okej, nuk do ta them këtë, po me çfarë shoh dhe bëjmë një paraqitje shumë dinjitoze. Mund bëjmë një paraqitje shumë dinjitoze. Siç bëhet Eurovisioni, pse nuk bëhet, krijohet një shoqat, një organizat në mbështetje të artistëve, qofshin ata. Çfarë do të ishte mesazhi atë? Në thirrje, kjo është thirrje. Nuk po kërkoj mbështetje sponsor për vete, është. Unë kam zgjidhur mënyrën time dhe do vazhdoj kështu siç kam funksionuar. E them për çdo artist, se kam diskutoj me artistë tjerë, më shkruajnë artdashës, njerëz që më respektojnë dhe pëlqejnë artin tim, edhe i kam takuar disa, i kam dhënë këshilla. Edhe i kam diskutuar bashkë me të, sikur të krijojmë një shoqat, sikur ta fillojmë edhe neve vetë, në mënyrë të pavarur, pastaj të kemi një mbështetje. Uroj që t'i arrini, edhe uroj që kjo thirrje jote të dëgjohet. Uroj që dhe ne të kemi ndikuar në një farë forme, edhe me këtë program, edhe me të falenderoj shumë. Faleminderit shumë që ishe në program. Faleminderit nga zemra. Faleminderit shumë. Do të shkojmë një hapësirë publicitare, kthehemi sërish pas pak me një artiste tjetër në skenë, po të një zhaneri tjetër. Kthehemi pas pak.